Investimet në produkte financiare që premtojnë fitimet e larta mund të jenë shpesh mashtrime. Në javën globalet investitorit, drejtori ekzekutivi bursës shqiptare të titujve, Artan Gjergji, apelon qytetarët të bëjnë kujdes ku ata zgjedhin të hedhin parat tyre, veçanërish kur kanë një të pakta financiare. Her pasere në treg mund gjemë oferta nga më joshtet në lidhe me investimin në instrumenta financiar pak riskoz apo egzotik, si që janë kudion derivativët, apo si që janë kriptovalutat, po që premtojnë norma këthimi shumë më të lartë, por që në anën tjetër e ekspozojnë qytetarët edhe ka shi risqeve të paparashikura, që vinë për shkak të munges të informacionet, apo për shkak të munges të edukim financiar që qytetarët qy kanë. Por si mund të mbrojemi nga këto mashtrime? Nuk duhet të besojmë në gjdo loj oferte që na vjen nga operatorët të ndryshmë të regë, duhet të shohim a, regulatorët, do të shohim kush janë ato institucione licencuar dhe të specializuara, sepse në moment që janë licencuar, do të thotë që këto subjekte janë vetë mbikëqyr. Do të thotë që këto subjekte nuk guxojnë të abuzojnë me qytetarin, sepse e dinë që nëse pas do vi shteti, do vi rregullatori, do të jep licencën apo të marr masa penale mbi ta. Regjistri i të gjitha shoqërive të licencuara për të shitur produkte financiare gjendet në faqen e Autoritetit të Mbikëqyrjes Financiare. Drejtori i Bursës së rekomandon krahas letrave me vlerë të qeverisë edhe fondet e investimeve dhe fondet e pensionit që aktualisht garantojnë interesa më të larta se si depozitat në banka